Syri Televizion ka siguruar dosjen hitimore të Dan Hutrës, ku hi dritë mbi të nërarin dhe motive të krimeve të ti, që i morë një në tre grave njëra prej të cilave shtatë zanë dhe lanë të plagosura tre të tjera, Hutri është preur se konflikti me ishë bashkjetuese në Alketa Hysa, që përmbyllë tragikisht masakrën e një marsit ka njësur më datë 19.6. të 2022, pasi a i nuk e gjeti në banesë. Teksa kanë debatuar për arsye të zhduke sësaj prej disa orësh, Dan Hutra ka dashur të jap fund lidhjes me Alketën dhe i ka kthyer mbrapsht unazën në prezencë të familjarëve të saj. Sipas dosjes, sapo Hutra ka ardhur në Tiranë dhe ka mbërritur në shtëpinë e vjerrit të tij, ka ardhur policia dhe e kanë arrestuar. Në dosje thuhet se në datën 16 shkurt të 2023 ai është lënë i lirë dhe 3 ose 4 ditë përpara se ai të dilte, Alketa ka lindur djalë për të cilin danhutra ka dyshime që nuk është babaj biologjik. Ka qënë kjo konflikti që qoj Hutra në aktin gjaktar të vrasjes të dy grave, të familje Sysa, njëra për të cilave shtatë zën dhe plagosje se ishë bashketuese zë në nësësaj, thuhet në dëshmine Dan Hutrës. Sa po hyra në obor kam parë shtetasën Lutfije, motra e Alketës dhe nusën e vlajt Alketës. Kam qëluar drejtyre, por arma është blokuar, më pas në zora thikën dhe godita nusën e fatosit. Lutfija dhe nusën e fatosit u futu në automjetin në obor dhe i kam goditur të dyja disa herë me thikë. Më pas u futa në banesë, po kërkoja kërë familjarin dhe aty u përbala me Alketa hysën dhe nënën e saj. Mora një thikë shblokova automatikun dhe qëlova drejtyre më pas dola në oborë dhe që lova në mjetin ku ishi lutfia dhe nusja e fatosit. Pas kësaj në dosje tue se Dan Hutra është njësur drejt kamzës në familjen e Kurtit, ku a i ka rëfyër si kreu ekzekutimin e Alketa Kurtit. Si pas Dan Hutrës, fillimisht a i ka partë të ëmën e Vladimir Kurtit dhe më pas motrën që e ka pytur se kush është dhe më pas e ka ekzekutuar barbarisht. Në dosje dalin detajet të reja dhe për plagosin me thikë të ishtë dashurës Mariana Gurakuqit, të cilin hutra o shprese ka dashur të avras. Marianës kam dashur t'i preskogun me bichak, sepse nëse do e vrisja me armë, zjarit do të rrhishte vëmëndjen. Kam patur mardhën intime me të, dhe ku kam dal nga burgu herën e parë në vidin 2021, i kam dhënë Marianës 80.000 euro për t'i ruajtur. Mariana, pas disa kosh më ka njoftuar parat ja kishte gjetur bashkorti i saj. Mariana ka tentuar të më helmonte në burg për mes Vladimir Kurtit. I kam dëgjuar t'eksa flisin në telefon. Shprejt ndër të tjera dan hutri në dëshminë e ti. Krimet e danhutrës të rënditën opinionin publik të kësa ILD po e ton vendimet gjythore që i mundusuan lirin 20 vjeqarit.